Gjithon kemi diskutuar gjithmonë bash sezonalitetin edhe ka thënë që është gjithmonë problem për sa i përket Shqipërisë në rast se do të kishte një turizëm i cili do të ishte i strukturuar, i qëndrueshëm për ekonominë. Fakti që nga janari deri le të themi në prill që janë të dhënat e fundit zyrtare, kemi një rritje të vazhdueshme të numrit turistëve të huaj. Tregon tashmë që ky sektor nuk është më sezonal, por sinjalizon për një shtrirje gjithvjetore? Po tash kjo është në spektrin vjetor, e përsëri sezonal ngelet sepse në kori gusht do arri pikun e vet dhe aty është edhe ngarkesa më e madhe që ne do kemi dhe le të themi ato sforcat tona. Por un gjithmonë them nuk duhet të jetë paraprirës si diskutimeve vetëm sasia, sepse ndonjëherë kur bëhet e vështirë të shkosh vertikalisht, analizosh gjërat, mbulohen me numrat dhe me sasinë. Ti e përmendë shumë mirë çfarë në hapje që çfarë sfidash sjellin këto numra, edhe apo mblidhemi apo flasim së bashku edhe me shtetin se si mund t'i përballojmë këto numra, sepse vetëm të shtosh sasinë, ndërkohë që ne më pak ta jemi aty të njëjtit persona që presim dhe edhe punojmë, shërbejmë për këta turist, por edhe largohen të rinj, siç e ke thënë disa herë, është vështirë të mbash. Atëherë kjo ngelet një sfidë që është në rritje, me rritjen e numrit turistëve sfida të rriten ose më saktë vështirësi të rriten. Pra sfidat nuk janë numrat nuk janë as gjëna vetvete, sepse këto numra duhen kënaqur le të themi me shërbime dhe me produkt dhe në momentin që ti nuk ja del atë moment je i humbur. Ajo është që do bëj efektin e kundër pasaj në të ardhmen dhe ne duhet ta paraprim këtë sa pa qenë shumë vonë.